Sa më pëlqej që më shkoj të ca nga ju në komenta, o mos të doli parashikimi, nuk as plasja si lufta, si gjë data 4 sot. Po më zëmë se po s'të ra raketa në bërë shtëpisë tate, nuk quhet që ka filluar lufta, a kupton? Kështu i bëni llogarit. A shihni lajme o zemra? A kuptoni që sot për shembull hyn në Jemeni kot, ka hy Kabuli kot, ka hy Arabia Saudite kot o zemra. Çmimi i naftës ka për të shkuar në të Arushës. Keni për ta pa, domethënë. Sot mos gaboj ka hyn NATO, është përfshi NATO. Shihni lajme o zemra. Irani dishim i ra Turqisë, duhet përfshi NATO. Jeni në luftë o zemra, jeni në NATO. A kuptoni që po shihni false flag gjithë ne herë, më thoni pse duhet i bite Irani Arabisë Saudite? Më thoni këtë gjë, domethënë, nuk mendoni se është një plan i brendshëm edhe jo raket. Nga e di po vet populli i Dubait nga i erdhi ajo raket. Kujtoni se di gjoj njëri, domethënë thjesht din çfarë po i thon lajmet. Nga e dini që s'ka ardhur nga Izraeli ajo. Pse duhet ta godiste Irani? Thjesht mendoni më përdorni trorin nga i herë. Nuk mendoni se sulmi i sotshëm Turqi ka ardhur nga Izraeli, edhe është false flag. Trik me fut NATO në luftë. Edhe nuk është se po han mashtrimin ana tjetër. Ana tjetër e din mashtrimin, janë të prit lëvizjen e tyre. Po shihni i film domethënë. Shkoni shihni kur ka filluar lufta e dytë botërore. Do shihni që ka quhet data fillimi, data kur është hedhur raketa e parë, domethënë kur është gjujt plumi i parë, kur është bë pushtimi i parë. Aty quhet që ka filluar, e kupton? Kujtoni se ju do ju thonin tash data do ju lançojnë së shpejti, tash tutje quhet që jemi në luftën e tretë botërore. Ku e vini vizën më zemra? E vini ju vizën apo e vën lajmet vizën? Ju thjesht e ngjoni. Se keni ngjuar akoma, e kupton? Lufta e parë botërore ka nisur me tek plum, me vrasjen e Franz Ferdinandit, qofse e mani men nga historia. Me tek plum më zemra. Kujtoni se kanë shkruajtur ditën e nesërme, nga tash tuti quhet botërore. Kujtoni se quhet botërore kur futet gjithë bota. Unë desha me ju thonë thjesht shihni një herë lajme para se me komentuar me gjykua, kuptoj se si ju ka fajin kush, edhe shihni me tru, mos e shihni vetëm me sy. Edhe e dyta mos prisni derisa t'ju vinë deri shtëpisë, më përse mund të jetë shumë vonë, e kuptoj. Me vërtet mendoni se nuk do ndodhi asnjë gjë. Gjithë këto që shihni nëpër lajme janë film që ta shihni ju, nuk po ndodh gjë midis tyre. Këto dy janë pjesë e një plani që po bëhet film që ta shohësh ti. Mendoni se kanë 10 vitet e fundit që thonë do plasi lufta kot. Për çfarë gatun supën në zemër groshën te shtëpia? Bën 5 orë groshën që pastaj ta hedhësh në banjo? Jo më zemër, bën me hëngër, e kupton? Mos u bëni kalamaj. Hajde çifna nesër.